24 horas. Po pra, ti u qëtë ta nga njeriu për të më orientuar mua tha, e ke yrin nga parkimi 24 horas. Jo, janë poshtë, janë të ushtarako, bu, të e pjesë. Të ushtarako, të aty janë dhe fixë, unë aty të shkoj. Sepse s'ka dalë emri që nga kanë yrë ata, të gjithë e kemi servir këshu. Unë aty të buj direkte. Jo, unë direkte. Jo, unë direkte. Në metu në mërë. Po, dhemi nga i gjumë, o, të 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 Pando, pa, edhe në gjakë s'ka.